çështjes është titullari dhe përgjegjësi i padiskutueshëm i hetimit të çështjes që ka në hetim. Prokurori i përgjithshëm nuk ka asnjë tagër të ndërhyrë. Arta Marku raporton para deputetëve në Komisionin e Ligjeve. Reagimi i qetë ndaj opozitës, deklaron se nuk pranon ndikimin e hetime. Opozita e konsideron njeriun e Ramës. 125.000 nxënës do të përfitojnë libra falas. Për vitin e ri shkollor, qeveria miraton vendimin efekti për klasat fillore, pas pak me Nora Malaj në studion e lajmeve. Trump zbutonet ndaj Merkel pas akuzave për varësinë ndaj Rusisë e vlerëson bashkëpunimin e mirë, propozon në samit dyfishimin e fondeve për NATO. Taksa e re e pronës mbetet misioni vështirë, bashkitë akuzojnë institucione qendrore se nuk u japin informacione. Nis në këto momente sfida Angli-Kroaci, nga ku do të dalë finalistja e dytë e botrorit, pas pak me sportdarsve me Manjola Hasan. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Për gati 3 orë, prokuroria e përgjithshme Arta Marku ka raportuar në Komisionin e Ligjeve, ku përballë me pyetjet dhe akuzat e opozitës. Gjatë raportimit, Marku është shprehur e vendosur për të zbatuar ligjin dhe kushtetutën e vendit, duke garantuar se nuk ka ndërhyrë në asnjë çështje politike. Por demokratët e cilësuan antikushtetuese ushtrimin e detyrës nga ajo, madje edhe si zëdhënëse të krimit. Pas më shumë se 7 muajsh kur mori detyrën me stymit dhe flakadanëve, kryeprokuroria e përgjithshme Arta Marku përballë në kuvent me opozitën. Fakti që është zgjedhur me 69 vota, që edhe një ministër që është tërësisht politik nuk mund zgjidhet, tregon që është prokurore private politike, pra siç e keni qenë ju dhe siç e keni futur në mod në këtë periudhë të çështën e PPP-ve. Pyetjeve tendencioze dhe akuzave Arta Marku ju përgjigj shkurt dhe me ftohtësi. A ka patur prokuroria e krimeve të rënda në kohën që ju keni ardhur çështje që lidheshin me deputet apo ministra socialist? Nëse po, mbasi erdhët ju, çfarë është bërë me këto dosje? Prokurori i çështjes është titullari dhe përgjegjësi i padiskutueshëm i hetimit të çështjes që ka në hetim. Prokurori i përgjithshëm nuk ka asnjë tagër të ndërhyjë në një hetim konkret apo të jap urdhra, udhëzime për çështje konkrete. Në kundërshtim flagrant me ligjin, po them, jo me kushtetutën, se me kushtetutën u zgjodhet kundërshtim, që në fillim ju lëvizët pikërisht ata prokuror për cilët ishit lajmëruar, të Tiranës, të Durrësit dhe sidomos prokurorin e krimeve të rënda i cili hetonte Tajirin. Gjatë kësaj periudhe që kam ushtruar detyrën, kam bërë caktimet përkohshme të prokurorëve në disa funksione të caktuara. Kjo është në kompetencën që lejon dispozita kalimtare. Si ka mundësi që e njëjta shpejtësi dhe mënyrë veprimi nuk u konstatua dhe nga prokuroria pranë gjykatës shkallës parë për krimet e rënda, e cila kishte kompetencën për fillimin e çështjes penale lidhur me materialin audio. Kjo prokurori që duhet hetonte Agron Xhafën, siç e thash që në fillim, veproi 4 ditë pasi ishte publikuar materiali. Shpjegimi është i njëjtë si për pyetjen tuaj të parë, pra nuk kam tagër ligjor të kemi informacion për çështje konkrete. Nuk munguan akuzat e rënda të deputetëve demokrat drejtuar kryeprokurores Arta Marku. Këtu më vjen një zëdhënëse e Malavitës, ku këtu më vjen një prokurore e cila ka për detyrë vetëm të bëjë Malavitën. Absolutisht po, sepse unë shoh funksionet të vërtetë, shoh sa i mirë Tajirin jashtë. Ky moment solli ndërprerjen e mbledhjes nga kryetari Ulsi Manja. Kush ta la sallën? Në dalje të kryesisë së kuventit, demokratët deklaruan se Komisioni i Ligjeve u mbyll arbitrarisht nga Ulsi Manja, ndërsa thanë se Arta Marku nuk i dha përgjigje asnjë pyetje. Ka vajtur aty, zbaton vetëm urdhrat dhe porositë që i jep partia dhe asgjë më tepër. E taksës së pronës ka hyrë në fuqi në datë 1 prill të këtij viti. 3 muaj më pas, bashkitë nuk kanë ende një regjistër me të dhëna për banesat. Kreu i shoqatës së bashkive, Agron Haxhimali, shpreh se institucionet shtetërore nuk po ndihmojnë bashkitë me të dhënat, ndërsa thekson se aplikimi i metodologjisë në mes të vitit nuk ishte korrekt.
Bashkitë ende nuk ka nisur përpunimin e të dhënave për vendosjen e taksës së re të pronave. Mungesa e të dhënave që duhet i ofrojnë institucionet qendrore është duke u bërë pengesë për zbatimin e metodologjisë së re. Kreu i shoqatës së bashkive Agron Haxhimali deklaron se aktualisht njësitë vendore po hasin vështirësi për të mbledhur të dhënat. Por në kushte shumë të vështira të mungesës të dhënave, institucionet ndërqeveritare nuk i kanë mbështetur shumë si OSHE-ja, enti kombëtar i banesave, zyra e regjistrimit pasurive palujshme është gangren totale, apo edhe institucionet e tjera që e kanë me vendim, e kanë të detyruar, bazuar në vendimin e qeverisë t'ju sigurojnë të dhëna bashkive. Pra kjo nuk ka ndodhur. Bashkëpunimi ndërinstitucional është shumë i varfër. Kreu i shoqatës së bashkive shprehet se ndryshimi i llogaritjes së kësaj takse në mes të vitit nuk është korrekte. Që Shqipëria ta kishte zgjidhur problemin e kadastrës fiskale. Do ishte shumë mirë që ne të kishim një databazë atë kadastrën fiskale që diskutohet sot për të gjithë pasuritë e palujshme të Shqipërisë, qoftë familjare, qoftë bizneset, qoftë private, qoftë të çfarëdo lloji, të ishin të regjistruar dhe pasi ta kishim këtë databazën e plot për çdo pronë, të identifikuar me dhënat korrekte të pronës dhe të poseduesit të pronës, do ishte mirë që të fillonin të taksonin. Bashkitë kanë afat deri në 1 janar për të futur në zbatim metodologjinë e re. Aktualisht në pjesën më të madhe të tyre vijon që të zbatohet skema e vjetër e mbledhjes së taksës me një shumë fikse, edhe pse ligji parashikon ndryshimin duke nisur që nga data 1 prill e këtij viti. Vetëm në 2 javë aksion të forcuar dhe të fokusuar në Bregdet, administrata tatimore ka konstatuar 49% të subjekteve në shkelje. Efekti financiar nga këto shkelje vlerësohet jetë 30.4 milion lek, ndërsa numri më i lartë i penaliteteve është vendosur pikërisht për kuponin tatimor. Gjysma e bizneseve që operojnë në zonën e Bregdetit janë konstatuar me shkelje për sa i përket lëshimit të kuponëve tatimor. Për gjatë 2 javëve, inspektorët kanë ushtruar kontroll në më shumë se 1.700 subjekte, ku ka rezultuar se 49% e bizneseve shkelin ligjin. Gjatë këtij operacioni, ndaj tyre janë vendosur gjoba që shkojnë në 30.4 milion lek në total, sipas drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Penalitetet për mos lëshimin e kuponit tatimor zënë rreth 22% të totalit. 3 subjekte rezultuan se ishin ndëshkuar edhe më parë për këtë shkelje, ndaj për ta u vendos masa e mbylljes së aktivitetit. Rezultoi se 54 subjekte ishin të paregjistruar në organin tatimor. Një tjetër fenomen ishte edhe mungesa e dokumentacionit tatimor për produktet. Shkelje e konstatuar në 140 biznese. Për punonjës të pa deklaruar në organin tatimor strukturat e kësaj drejtorie, penalizuan 144 subjekte. Gjatë aksionit në kuadër të sezonit turistik, strukturat tatimore do të verifikojnë më shumë se 16.000 tatim pagues në të gjithë vendin. Do të ndryshojmë temën në këto momente. Vetëm pak minuta më parë ka ndisur ndeshja e rëndësishme Angli-Kroaci, nga e cila do dalë edhe gjysmëfinalistja e dytë e botrorit Rusi 2018. Në sheshin Skënderbej në kryeqytet tashmë është pozicionuar gazetare e Manjola Hasa, e cila është duke ndjekur ndeshjen së bashku me sportdashësit e tjerë të kryeqytetit. Manjola, përshëndetje, mirë se vjen në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Si duket atmosfera aty? Mirëmbrëma, përshëndetje, jam fakt me tifozët më simpatik të Kroacisë, Anglisë dhe jo vetëm, në fakt, me këta të rinj të cilët ata që bëjnë tifoz me Anglinë kanë gëzuar në minutën e 4 në fakt kur është shënuar dhe goli i parë. Nga kjo ndeshje e rëndësishme gjysmëfinales, pra Kroaci, Angli do dalin skuadra që do të ndeshet në finale me Francën, e cila fitoi dje ndaj Belgjikës. Në fakt, një ndeshje midis Anglisë dhe Kroacisë është zhvilluar në vitin 2014, pra rreth 14 vite më parë, ku kanë fituar 3 luanët, ku kanë fituar anglezët. Anglezët janë të hetur edhe për këtë kampionat botror për të çuar pse jo një kupë në shtëpinë e tyre, ndërkohë që edhe Kroacia ka pasur performancë mirë, ka arritur deri në gjysmëfinale me lojtarë të cilët disa lojtarë luajnë në fakt në Real Madridit, ka pasur një performancë të jashtëzakonshëm në këtë botror Rusi 2018. Anglia apo Kroacia? Unë mendoj për Kroacinë edhe pse nuk bën një fillim të mbar, por që ka shpresë akoma, është akoma herët. Të erdhi keq për golin e shënuar? Po, ishte shumë shpejt, shumë i papritur. Nëse kemi një finale Francë-Angli, nëse flasim për një rezultat, le të themi të Anglisë, kë shihni më? Do zgjidhja Francës sepse nuk dua që të fitoj Anglia, nuk e di pse. E keni Po, e kam kështu një ndjesi. Mi kë po të tifo? Se më thej që sot nuk është skuadra ime zemrës. Nuk është skuadra ime zemrës, thjesht po e mbështes në këtë ndeshje, por unë isha tifoze me Spanjën, në fakt, por që doja të vazhdonte më shumë, por që aq e mbylli, fatkeqësisht. Ne do ta shijojmë gjithsesi, do të shijojmë ndeshjen sot. Angli, Kroaci? Po, për Anglinë.
Për Anglinë. Përse që në fillim apo edhe ti shove destinacion nga humbjet e skuadrave tjera? Në fakt nuk është skuadra ime e zemrës, po në këtë ndeshje për Anglinë. Shikoni element të fortë të lojës? Po, se di, është akoma herët për ta parë këtë ndeshje se si është, por të gëzoj goli parë. Po, në fakt po. Po. Juve? Unë jam betiva për Kroacinë sot, edhe pse nuk e nisi shumë barë, po shpresoj që të marri për mirë loja. Kroacia është më afër nesh gjeografisht apo keni vlerësuar lojtarët cilët i keni simpatizuar? Në fakt vlerësoj lojtarët më shumë sepse për disa lojtarë bëj tifo dhe në klube, prandaj vlerësoj më shumë Kroacinë. Atëherë forca Kroacia dhe mos të demoralizojë. Jo, është shumë shpejt për të demoralizuar që tani. Në Anglinë, Kroacinë? Në Angli, bëj tifo për Anglinë. E bërën një gol në fakt, e pash gëzove aq shumë. Shumë shpejt. Si duket deri tani loja, jemi në minutën e 11. Deri tani shumë e qetë, edhe publiku mbrapa duket shumë e qetë akoma, nuk është se kam vërditur shumë. Djetër, ndeshja Francës u bë shumë rëmuj, vërtisnin shumë. Se unë vetë jam me Francën, prandaj. Ti e me mua, do me thënë nëse neve dalim Francë-Angli, të dy do shikojmë finalen edhe do fitojmë do fitoj Franca. Juve, ne ka bëni tifo? Anglinë. Që në fillim, apo? Që në fillim, Anglinë. Në Anglinë? Po, në Anglinë. Çfarë të bëri me Anglinë? Çfarë vlerësove në Anglia? Lynë skuadrë, në klysë të cilit tek e tek. I gjithë loja në grupe, shikoni një skuadrë të mirë në fushën e lojës që komunikojnë mirë në kuptimin e gjithë lojës është zhvilluar. Po. Sot si e prisnin sa do? 3-0 për Anglinë. 3-0? 3-0 për Anglinë. Rezultati kënaqshëm? Po. Djali tjetër? Me Gjermani, po na marrin me zorë 4 posa Anglisë. Ani, Gjermania, ju për loti besoj me largimi, nuk e prisnit? Ne vazhdojmë flasim për Gjermaninë edhe pse ka ikur? Po, gjithmonë me Gjermaninë, edhe pse këtë vit e prisnin faktikisht, po gjithsesi kënaqem me ai sa dham. Si duket deri tani? Deri tani shumë surprizë rezultati, prisja një Kroaci më të mirë në fillim. Po Anglia si gjithmonë jep surpriza. Si thonë anglezët is coming home. Neve mund të shohim surpriza sonte dhe ndoshta me rezultate. Besoj se po, besoj se do ketë gola. Një thellim të rezultatit le ta them. Besoj se po, me çka kam parë deri tani besoj se po. Faleminderit çuna për gjithë atmosferën. Në fakt, këtu në sheshin Skënderbej, nga gjithë arena sportive e vendosur me një ekran të madh, ka një numër të konsiderueshëm të tifozëve, të sport të dashësve, të cilët ndjekin ndeshjet radhë pas radhe. Është një ndeshje që në fakt është shumë e rëndësishme. Jemi në një moment shumë të rëndësishëm të botrorit të Rusi 2018. Do të shohim se cila do të jetë skuadra midis pra Kroacia apo Anglia, sepse ne jemi mësuar të shohim në fakt një kampionat botror me shumë surpriza. Dhe sa herë që afrohet edhe topi afër portës, në fakt këtu vazhdon tifozëria, do të shohim se cila do të jetë skuadra që sot do dalin fituese nga kjo ndeshje dhe do të shkojë finale për të ndeshur me Francën. Anglezët që duan shumë mirë, pra e duan, unë e thash, të etur për të çuar kupën në shtëpinë e tyre, një Francë që vazhdon të jetë, le të themi, zhvilloi një lojë dje çuar atë quajtën të rëmushëm, por doli me rezultat 1-0 ndaj Belgjikës, që gjithashtu është një pretendente e rëndësishme e këtij botrori, një Kroaci që ka luajtur mirë, megjithëse në dy ndeshjet e fundit i është dashur që në fakt të lodhet sepse ka luajtur edhe në minutat shtesë. Në të dyja rastet do të shohim se cili do të jetë rezultati. Manjola, kjo nuk është hera e parë që ti e ndjek ndeshjen mes tifozëve në sheshin Skënderbej në një transmetim të drejt për drejt duke ndarë emocione dhe me ne. Si e përjetove golin e shënuar në minutat e parë aty mes tifozëve të zjarrt të futbollit, të cilët janë mbështetës të dyja skuadrave me sa pam ne? Po ka edhe nga Kroacia, të gjithë jemi, se nuk bët pak atmosferë për mua, në fakt, duhet bëni pak më shumë atmosferë, sepse më pyesin nga studio se si e përjetuat golin e parë të Anglisë. Do mos ju anglezët, si e përjetuat golin e parë të Anglisë? Si së të pash pak me brohoritje me... Në përtitën lash zonin o ty. Janë të ngjyrë në fakt, kanë bërë tipo mjaftueshëm dhe do të vazhdojnë dhe goli i parë ka qenë vërtet, nuk e di, kam parë shumë të bukur në fakt me të gjithë, le themi, me këto pankartat improvizuar në formë duarsh, dhe që mbajnë flamujt për kacë, edhe është një atmosferë e këndshme, pavarësisht se në këtë transmetim aktualisht në këtë momente ka qenë, le themi, pa risk në të dyja sportet, por që në të dyja anët, pra në të dyja portat, por pavarësisht kësaj sa herë ka momente të cilat skuadrat
shkojnë, pra rezikojnë dhe mund të shënojnë, ka sigurisht tifozëri në sheshin Skënderbej, shumë tifozëri në fakt. Kanë gjallur interes, gjithë infrastruktura e vendosur, kanë mbajtur të gozhduar mira sportdashës, në fakt të cilët vinë në Tiranë, por edhe sot nëse djem të bën të mundur një panorami, vërtet ka një prezencë të konsiderueshëm dhe me një tifozëri të çmendur për të pritur këtë ndeshje të sotme midis Kroacisë dhe Anglisë. Manjola Hasa, faleminderit. Entuziazmi dhe emocionet kanë mbritur pa diskutim deri në studion ton televizive me shumë shpresë edhe tek audienca Ora News. Faleminderit edhe një herë. Ne rikthehemi me të tjera informacione duke mbetur tek aktualiteti në vend. Në vitin e ri shkollor, nxënësit nga klasa e parë në të katërt do të përfitojnë tekstet mësimore falas. Qeveria ka parashikuar një buxhet për 27 milion lekësh për të lehtësuar barrën financiare të familjeve të cilat kanë fëmijët e tyre në arsimin fillor. Nxënësit e fillores nga klasa e parë në klasë të katërt do të përfitojnë librat falas. Qeveria ka vendosur të lehtësojë barrën financiare të familjeve që kanë fëmijët në ciklin fillor, duke mbuluar me buxhetin e Ministrisë së Arsimit tekstet shkollore falas. Vendimi u mor të mërkurën në mbledhjen e Këshillit të Ministrave dhe vjen pas konsultimeve të bëra më herët në komisionet parlamentare dhe me grupet e interesit. Në lidhje me nevojat dhe evidencat e institucionet arsimore si dhe njësitë arsimore vendore, brenda muajit korrik të çdo viti duhet të përgatisin listën e parashikuar të nxënësve që ndjekin arsimin fillor në të gjithë vendin. Buxheti parashikuar është 270 milion lekë. Por ky ishte një propozim dhe i Partisë Demokratike dhe i Lëvizjes Socialiste për Integrim gjatë vitit të 2017. Por kërkesa e tyre ishte botimet falas për të gjithë sistemin e detyrueshëm nga klasa e parë në klasën e 9, duke ju referuar edhe vendeve të rajonit që ndjekin të njëjtën praktik.